כועתה ין אבו כועתה בנוי. כי יש נימס שדות מרת נגע שלבימי סוציאל שתטרור, פרה נרפורט מקוידסים סוציאל נצ'נדרה רזידנציאלה פובליקה. Edhe ato jo publike. Gjatë ditës, aktivitetet e bareve, restoranteve, lokaleve të ofrojnë shërbim për klientët, duke respektuar distancën prej së paku 2 metrash ndërmjet tavolinave në vend ulur dhe në çdo rast të garantojnë distancën prej së paku 1 metër të njerëzit nga njeriu. Nëse kjo norm nuk do të zbatohet nga baret, restorantet apo lokalet, do të jemi të detyruar të vendosim edhe orare restriksioni për to. Institucionet publike duhet të hartojnë një plan masash deri ditën e nesërme për sigurimin e ofrimit të shërbimeve prioritare për qytetarët. Brenda fushës së përgjegjësisë së tyre, dhe duhet të shfrytëzojnë maksimalisht platformën e tyre dhe platformën unike i Albania, apo shërbimeve të tjera online, duke shfrytëzuar gjithashtu edhe modele të njohura të punës në distancë. Për shërbimet publike për cilat nevojitet kontakti drejt për drejt me publikun, institucionet publike duhet të pajisin punonjësit me mjete mbrojtëse me qëllim ruajtjen e shëndetit të tyre. Institucionet publike që ofrojnë shërbime pritjeje për publiku në sportet, të marrin masa për të ofruar shërbimet online dhe dedikuar dhe reduktuar, më falni, ato shërbime që kanë mundësi të reduktohen në përmjet përdorimit të shërbimit online. Organet e shërbimit postar duhet të garantojnë vazhdimësinë e shërbimit dhe të hartojnë një plan masash për të kufizuar kontaktet e punonjësve me publikun dhe për të shmangur grumbullimet e publikut në sportele apo ambiente të tjera të brendshme. Këtë muaj dhe deri në përfundim të kësaj situate, të gjithë pensionistëve do t'i dërgohet pensioni në shtëpi me kosto zero, duke mbështetur këtu nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Punëdhënësit privat të marrin masa për parandalimin e transmetimit dhe përhapjes së virusit tek punonjësit si pasojë dhe gjatë aktivitetit të punës. Kontakti i punonjësve mes tyre edhe me publikun të reduktohet dhe të shmanget plotësisht në të gjitha rastet kur shërbimi mund të ofrohet online, me qëllim për të mbrojtur shëndetin publik, për të reduktuar dhe kontroluar infeksion e ri, COVID-19, ndalohen aktivitetet sportive, sociale dhe ato kulturore. Grumbullimi masiv i personave në ambientet publike me përjashtim të rasteve të caktuar nga autoritete publike kompetente është ndaluar. Dhe në çdo rast, distanca nga njeriu tek njeriu duhet të jetë më e vogël se 1 metër. Nuk duhet të jetë, më fal, më e vogël se 1 metër. Ndërkohë që detyrohen të gjithë personat që kanë hyrë në Shqipëri nga zona me risk epidemiologjik, siç është e identifikuar për Organizatën Botërore të Shëndetësisë, të komunikojnë online këtë rrethan autoritetit shëndetësor përgjegjës, që është Instituti i Shëndetit Publik, nëse ata nuk e kanë plotësuar skedën e udhëtarit kur janë kthyer në vendin tonë. Dhe ne kemi marrë këtë mas, sigurisht për vendet me risk të lartë, por të gjithë ata që hyjnë në territorin tonë duhet ta plotësojnë këtë skedë me detyrim. Do të ndalohet apo pezullohet në mënyrë të përkohshme të gjithë proceset dhe procedurat e konkurseve publike për punësim personeli apo dhe shkollim.
Ftohen të gjithë qytetarët, subjektet private, të respektojnë masat e mësipërme, të përshtatin, dhe kjo është shumë e rëndësishme, rutinën e tyre të përditshme me këto masa të reja, që të mos vënë në rrezik veten e tyre, shëndetin e tyre dhe të tjerëve, deri në përfundimin e masave të veçanta që do të finalizohen ditë pas dite, por edhe deri në përfundim të kësaj periudhe që shpresojmë të gjithë të mos zgjasë shumë. Unë nuk dua ta zgjas më shumë në sepse urdhri këtë kishte për qëllim, por dua që t'ju informoj si kabinet qeveritar që ky urdhër do të pasohet edhe nga urdhra të tjerë, të cilat do të kenë nëse nuk do të gjejnë këto veprime dhe nuk do të jenë rezultative, do të kemi akoma më shumë masa të posaçme me qëllim ruajtjen dhe është ruajtje sigurisë publike, shëndetit të qytetarëve. Faleminderit. Mirë, shumë faleminderit, ministre, dhe shumë respekt për